arsimit me menaxherëve të shkollave, qytetarëve tjerë të komunës Prishtinës që janë lidhur me arsimit, që janë së bashku me ne këtu. Qëllimi ka qenë që sot t'ju prezentoj se çfarë ne kemi punuar në fushën e arsimit gjatë kësaj periudhe kohore, ku cilat janë objektivat tona themelore në periudhën e ardhshme, katër vjeçare. Para se të kalojmë te unë, kam dëshirë që t'ju falenderoj gjithë juve për punën që ne po bëni me fëmijët, qoftë në shkolla fillore ose shkolla të mesme, ato që janë përgjegjësi pushtetit komunal, sepse me kalimin e kohës ne edhe po na përmirësohet rezultati në shkolla, po përmirësohet cilësia shkolla dhe jo vetëm në matjen e kësaj cilësie përmes notave, cilat ju shënoni, por edhe përmes arritjes rezultateve gjeneratave që e kryjnë shkollën fillore, shkollën e mesme, në arsimin e lartë këtu, por edhe në arsimin e lartë në universitetet prestigjioze evropiane dhe ato të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne kemi mbuluar shumë fushat arsimit parashkollor dhe të arsimit fillor dhe të mesëm. Kemi bërë përpjekje gjatë kësaj periudhe që të aftësojmë infrastrukturën e fortë në arsim, kryesisht me ndërtimin e shkollave të reja, me pajisjen e shkollave me teknologji moderne, të kabineteve, të laboratoreve, të salave të edukatës fizike. Në evidencat tona, ne tani kemi 8 institucione parashkollore, cilat janë publike, që të bojmë rrëth 1800 fëmi. Kemi edhe 2 institucione parashkollore që jenë organizuar në partneritet publik-privat. Kemi pashtu shkolla private të nivellit arsimit fillor, qoftë të qoftë mesëm, me rrëth 750 në zonës dhe shkolla të mesme private me rrëth 570 në zonës. Që fletë se ne për posë arsimit publik në komunën toni kemi dhe në mjaftë shumë rëndësi dhe kemi kushtuar kujdesë dhe arsimit privat, që ne përbëhet një sektor mjaftë i rëndësishëm konkurusë ka që i shkollave publike, cilat ne në mjërë drejtë për drejti i menazhjo. Punë do mëzdosh me jona, ka qenë që të kushtojnë rëndësive fëmijëve që të ka nevojat veçanta, për ndaj edhe për ta kemi ha paralele në disa shkolla. Jënë rëndën dhe paralele, kemi përfshirë atë 115 në zëmës të tilë, dhe jemi të interesuar që ata të mos e ndajnë nga fëmijët tjerë, për të sigurojnë bashkëtesën edhe komunikimin e tyre me gjithë fëmijët në shkollë. Tani për tani ne kemi 22 shkolla fillore, me nëmbi 34.000 në zënës, kemi 12 shkolla të mesme me bashkë nëmbi 13.000 në zënës, dhe kemi në këto shkolla dhe 3.200 punëtorë të arsimit, me perspektivë që kjo numër të shtohet edhe matutje, sepse jemi të interesuar që të zvoglojmë numërën në zënësve në klasë, sepse kjo numër akoma është i lartë, dhe në zvoglimin e numërën në zënësve të arrinë që të kemi numër më të madhë të arsimtarë. Në problemi nuk ka qenë këtu i kursimeve tona se e përket pranimit të kontingenteve të reja të arsimtarëve në shkolla, problemet janë të kufizimeve bugjetore që akoma qëndrojnë, sepse ne nuk mund të pranojmë punëtor të rritë arsimit, por mund të bëjmë vetëm zavendësimin e tyre, nuk kemi mund edhe tash në disa shkollat mes nuk kemi pas kërkesë të madhe, dhe kemi për disa ndërhyre cilat më te për ndërhyre strukturore të brendshme se sa rritje numrit të arsimtarëve. Ne kemi kërkuar dhe do të kërkojmë edhe matutje edhe nga qeveria edhe nga institucionet ndërkombëtare të cilat merren me çështjet buxhetit, si është Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, që ata të lejojnë që ne t'i përdorim pa kufizim mjetet vetanake, do të tyrat vetanake të cilat i kemi si buxhet, cilat pastaj do t'i rentonin veshmas të arsimi, në shtimin e numrit arsimtarëve, në gjitha nivellet edhe të edukatorëve,
edhe në disa sektor tjerë të komunës për cilat unë sot s'kisha dëshiru që juve t'ju ngarkoj. Në pikpamje të investimeve kapitale, ne si komunë gjatë tyre 4 viteve kemi investuar mbi 20 milion, rrëth 21 milion investime kapitale në ndërtimin objekteve shkollore. Kemi ndërtuar, dhe më tani dhe kemi përfunduar 22 shkolla për 4 vite, edhe në qytet edhe në gjitha fshatrat. Dhe mund të them se nuk kemi ndonjë shkollë tani e cila nuk i plotëson kushtet, mos me thonë minimale, por nuk i plotëson kushtet e mira për punë me nxënës. Është investuar në disa projekte edhe së bashku me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, si investime përbashkëta. E kemi kryer shkollën teknike, vërtet shkollën cilën tani janë vendosur nga viti i kaluar nxënësit e shkollës teknike 28 nëntore. Është përfunduar këtë formë shkolla Esrem Sabej, është një shkollë cilën tani po ndërtojmë në bashkëpunim me Bankën Botërore, me Ministrinë e Arsimit dhe neve të fabrika tjegullave, që është një shkollë moderne, cilësisë shumë të lartë, dhe pashtu është përfunduar edhe një objekt shkollor në Emshire, cilë është akoma i pa funksionalizuar, që ka qenë më pari destinuar për gjimnazin matematikor, por do të mbetët që destinimin të bëhet, ndërka që objekti shkollor është kryer dhe prandaj me gjitha këto ne kemi një numër për 26 shkollave që janë të përgatitura, si shkolla 3 gjatë këtij mandati, dhe kemi edhe 2 shkolla që janë në ndërtim e sipër. Është shkolla e muzikës Prenk Jakova, për cilën kemi pas mjaft peripeti të kalimit nga një lokacion tjetër, mirë po është përfunduar dhe po ndërtojmë lokacionin ku ajo ka qenë. Ajo shkolla është filluar ndërtimi saj dhe është shkolla tjetër fillore në Lagjin Arbria, në cilën fazën e parë kemi përfunduar dhe tani ka filluar ekzekutimi tenderit për fazën e dytë. Dhe gjitha këto do të mundsojnë që ne të kemi një shtrirje të rrjetit shkollor edhe të mesëm edhe filluar të mirë në komunën e Prishtinës. Ta zvoglojmë numrin e nxënësve në përklasa dhe pas ta investimet e matutjeshme të bëjmë vetëm bazë të, i duhet të telefonaj, dhe vetëm bazë të fluksit rrjedhës të nxënësve që vinë në shkolla, do të sa do të kemi gjeneratën e re e cila do të vjen nga institucionet parashkollore në institucionet e arsimit fillor. Në pikpamje të metrave, do të thotë ne gjatë kësaj periudhe kemi siguruar vetëm investime publike rreth 75.000 metra katror, sipërfaqe 3 të shkollave. Kemi ndërtuar edhe 13 anekse të shkollave, kryesisht në Prishtinë. Anekset janë ndërtuar edhe me përkrahin e Agjensionit Amerikan për Zhvillim Ndërkombëtar USAID-it, cilat janë të cilësisë shumë të lartë. Kemi ndërtuar 10 sallat të edukatës fizike, brenda në qytet edhe në disa shkollat të fshatrave, dhe kemi ndërtuar 16 terene sportive në oborët e shkollave ku nuk kemi sallat të edukatës fizike. Këtë tjetër jymi është që të rrisim gjithë përfshirën e fëmijëve në shkolla. Jo vetëm përfshirën formale, që ne themi se 100% fëmijëve i përfshirën në shkolla, por që kjo përfshirë të nënkupton edhe i përfshirë cilësore, që ata që vinë shkolla, ta të mos të në të detyrojnë, por me ta të punojmë shumë në mënyrë që ata të kryjnë klasët, të mos në besin prapa në dikpamjet të arsimit. Kemi nevojë që të punojmë në zhvillimin e vazhdueshëm profesional të punonjësve të arsimit. Edhe tani ne kemi zhvilluar disa format punës në mënyrë që të bëhet zhvillimi profesional. Për çfarë kemi nevojë? Gjithë kemi nevojë, edhe ne si punojmë në universitet që çdo ditë lexojmë, çdo ditë punojmë, çdo ditë të përcjellim literaturën dhe çdo ditë shohim se çfarë po bëjnë tjerët në institucionet evropiane, amerikane dhe vendet e tjera, në mënyrë që ne mos ngjecim. Dhe do të punojmë së bashku me gjitha institucionet që ne të krijojmë forma të zhvillimit vazhdueshëm profesional. Dhe ajo që po shto konsiderojmë mjaft rëndësishme është me krijuar një jetesë miqësore të shëndetshëm dhe të sigurt për gjithë në shkolla, edhe për fëmijët, edhe për arsimtarët. Sot nxënësit në vendet e tjera konsiderohet se janë të kryesisht fëmija, se janë mjaft ngarkuar me punë me internet,
është mjaft problematike çështja e drogës, dhe është mjaft problematike çështja e dhunës në shkollë. Çfarë do të bëjmë ne atë, duhet të shohim bashkërisht në mënyrë që qëndrimin internet i fëmijëve të jetë qëndrim që ata e përballojnë me moshën e tyre dhe mos jetë të ngarkuar dhe mos të mbajnë fëmijët në varur prej saj. Çështjen e drogës duhet të shohim se si ta luftojmë në që mos merre hapësirë në shkollat tona, ta rrymë shëndetin dhe fëmijëve të sigurojmë aktivitetet tjera, sportive, kulturore, argëtuese, cilat pastaj ja mbulojnë kohën e tyre dhe çështjen e dhunës në shkollat ta menaxhojmë përmes këshillave të prindëve, përmes bordeve të shkollave, përmes punës të edukatorëve në shkolla, në mënyrë që kjo mos merr për masa në cilat ne pastaj do të ishte vështirë se ti përballojmë në shkollat tona. Unë nuk të shërëjmë ato të ju mbajtë, dhe të janë këto disa prej orientimeve tona cilat planifikojnë që të kemi një zhvillimin e arsimit në nivel përgjësi se pushtetit lokal në periudën e ardhshme kohore. Ne nuk të shërëjmë që edhe pse kjo dhe kjo tubim është një tubim që ne e bëjmë tani edhe si lidhe demokratike, për ashtu që jam kandidati i LDK-s për kryetar komunës, por asesi nuk jam për atë që ne të politizojmë shkollën. Shkolla duhet mbetet e papolitizuar, kuadri mësimor duhet mbetet i papolitizuar, i cili kryesisht është i përkushtuar që fëmijët të mësoj që të punoj mirë me fëmijët tanë, me nxënësit tanë, pa marrë parasysh se ne kemi organizime të ndryshme partijake, kemi ide, ideologji, konkurrencë të ndryshme, por e asesi zguzon të shprehet në shkolla. Shkolla duhet ta kenë pavarësinë e tyre, duhet ta bëjnë punën ashtu si duhet. Prandaj këtë aspekt unë nuk kërkoj që ju të është përkrahni politika të veçanta, por ajo politika jonë themelore është ne të arrijmë sukseset mira në shkolla, që të arrijmë të menaxhojmë shkollat mirë, që të punojmë mirë me fëmijët tanë, dhe nëse e bëjmë atëherë ne do të përmbushim gjitha obligimet dhe gjitha detyrat që kemi si arsimtarë dhe si njerëz para shtetarëve të familjes.